Kjo ishte fitoria në këto zgjedhje, ishte një ndër objektivat e Partisë për Veprim Demokratik, fakti se është larg përpara konkurrentëve të tjerë politikë, dëshmon se antarësia jon të angazhuarit, strukturat e tona kanë qenë të angazhuara që në këto zgjedhje PVD të filloj të dëshmoj superioritetin politik në garën për në zgjedhje, dhe kjo është hapi i parë drejt fuqizimit politik të PVD-s në luginën e Preshevës. Ne pas presim që nesër të fillojmë konsultimet në një mbledhje të kryesisë së partisë për të parë mundësi që të takohemi me gjitha subjektet tjera fituese që kanë mandate, që kanë arritur të sigurojnë mandate për Këshillin Nacional, për të parë mundësinë që sa më shpejt ta konstituojmë këtë organ për bërjen e re të Këshillit Nacional, sepse Këshillin e presin shumë punë dhe këto punë për bërja re besoj në krye me Ragmin Mustafën do të arrij edhe të përfundoj. Kështu e nisi konferencën për shtyp kryetari i Partisë për Veprim Demokratik zotri Shaib Kamberi. Ai bashku me zonjën Ardita Sinani, kryetare e Partisë për Veprim Demokratik, dega në Preshev, dhe Ragmi Mustafa, kandidat për kryetar të Këshillit Nacional Shqiptar, brëm në selinën e kësaj partie në Bujanoc, bajtën konferencë për media, ku folën për procesin e zgjedhjeve për Këshillin Nacional Shqiptar, ku zotri Kamberi para gazetarëve paraqiti fitoren e Partisë për Veprim Demokratik në këto zgjedhje, e cila arriti të grumbulloi 4.790 vota, duke siguruar 6 mandate në Këshillin Nacional Shqiptar. Kemi obligim si fitues të këtyre zgjedhjeve të bëjmë biseda dhe të bëjmë konsultime me gjitha partitë që kanë fituar mandate në Këshillin Nacional. Kontaktet e para i kemi pas me Partinë Demokratike Shqiptare, dhe besoj baza e këtij koalicioni të ardhshëm është veç e ndërtuar. Do të shohim ditët vijem, siç e thash, pas mbledhjes së dersën me të kryesisë, se cilat hapa dhe me cilët subjekte do të konsultohemi, por këtë do të vendos kryesia e partisë. Gjatë kësaj konference për media foli edhe zonja Ardita Sinani, e cila tha se ne si parti i PVD na gëzon ky rezultat, jemi të kënaqur me arritjen e Partisë për Veprim Demokratik, ku falënderimi shkon gjithë atyre antarëve dhe simpatizantëve të PVD-s në angazhimin e tyre. Rezultati neve si parti, si PVD, neve na gëzon shumë. Kemi treguar me vërtet një pjekuri, një maturi, dhe kemi treguar se angazhimi jon dhe forcën ton për të çuar këto procese përpara dhe për të udhëhequr me Këshillin Nacional, se kemi qenë të gatshëm për të udhëhequr me këtë institucion. Ne kemi qenë themelues të këtij institucioni dhe ky vullneti i popullatës që ne prap të udhëheqim me këtë institucion na jep neve, na dha këto rezultate shumë të favorshme, shumë të mira, dhe jemi falënderues për çdo aktivist, për çdo votues dhe për çdo simpatizues, e sidomos për antar që ishin në përkëshillat votuese dhe në vëzhgues. Ragmi Mustafa gjatë kësaj konference për media para gazetarëve foli për rëndësinë e Këshillit Nacional, i cili tha se dihet se kush do të dhëhet me Këshillin Nacional Shqiptar, kush do të jetë kryetari, ashtu siç kanë votuar, dhe kanë treguar se kush duhet të pri Këshillit Nacional. Ajo që është për neve shumë e rëndësishme është vizioni për Këshillin Nacional, funksionaliteti i tij dhe mënyra se si ta krijojmë një institucion i cili është i respektueshëm edhe në vend, po edhe ndërkombëtarisht. Kush do të jetë kryetari, unë besoj që votuesit e kanë thonë qartë. Ashtu siç kanë votuar, kanë treguar qartë kush duhet të pri këtij institucioni. Pra Komisioni Zgjedhor Republikan bëri publike emrat e fituesve të subjekteve politike së NVM, Partia për Veprim Demokratik 6 mandate, Alternativa për Ndryshim 4 mandate, Partia Demokratike 2 mandate, Partia Demokratike Shqiptare 2 mandate, Lëvizja për Reformën e Partisë Demokratike Shqiptare 1 mandat dhe Grupimi i Qytetarëve Muharrem Saliu nga Medvegja asnjë mandat.